E ndërtuar më 1928 si banese familjes tregtare e intelektuale Begeja me arkitekturë italiane e ambientet të bollshme. Shtëpia dykashe e njëjë në Tiranën e sapo shpallur kryeqytet si shtëpia e luleve. Me ardhjën e komunizve në pushtet, familja u nxor jashtë dhe Godina u kthye në shtëpi torturash. Kjo ka qenë një shtëpi mos e shikoni tani kështu, po ka qenë një nga shtëpiat më të bukura në Tiranë. Dikur u quhet shtëpia me lule dhe mas 45 u kthye në shtëpia e persekutimit, në shtëpia e torturimit. Më vonë do të qenë se rrinin policët, u quhet shtëpia policëve. Dhomat që dy vëllezërit Begeja i patë ndërtuar për fëmijët u kthyen në zyra për hetuesit, ndërsa bodrumet e ndërtuara për gatim e magazinim ushqimesh u kthyen në qeli torture për marrjen në pyetje të atyre që sistemi i deklaronte armiq. Nga ky fat nuk shpëtoi as vajza e familjes. Pjesëtarët e familjes këtu janë torturuar këtu në këtë shtëpi. Halla ime në sret Begeja ka qenë, është gjallë sot kësaj dite. Kur e kanë rraf, ka qenë 13 vjeçë atëherë, dhe e kanë torturuar kaq keq. 6 ditë e kanë qenë torturuar, një fëmijë 13 vjeçë. 5 vitet e funksionimit të saj si hetuesi e vitet si shtëpi policësh e kanë ndamkosur vilën e verë dhe aqsa për familjen, ajo ngjallë ende trishtim e deri refuzim. Në pavet të dije, ajo bartë ende fantazmat e së shkuarës. Parët e mi e kanë përjetu në mënyrë shumë të trisht, sepse këtu vetë nuk është i morë një shtëpi, morë një pronë, morë një diçka, si gjithë të tjerë. Por këtu janë sugjënozur, këtu janë përshkatur, këtu janë vrarë, këtu janë internuar njerëzit pjesëtarë të kësaj familje. Pra, kjo është më keqja më që ta jep trishtimin më të madh. Në kuadër të 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet pranë vilës Begeja, autoriteti dosjeve firmosi një marrëveshje bashkëpunimi me shoqatën Tirana për projekte të përbashkëta që zbardhin fatet e qytetarëve të Tiranës gjatë regjimit komunist. Treva e Tiranës është ndër trevat më të goditura politikisht, ekonomikisht dhe nga pikpamja njerëzore nga regjimi komunist. Tirana përveç barrës të zakonshme që çdo qytet ka pasur, që edhe kryeqyteti, kështu që elita e re që erdhi u mundua të krijojë një hapësirë për veten duke përballtur, duke delegjitimuar. Me evidentimin e familjeve të mëdha me tradita synohet edhe zhbërja e paragjykimit për Tirana si tingulitur nga propaganda e 5 dekadave. Të gjithë shkrimtarët, regjisorët, poetët e atij sistemi duhet të kërkojnë ndjes që në veprat e tyre kanë përdorë metafora, ironin, sarkazma, duke e ullë dhe denigru figurën dhe qytetarinë e Tiranës. Nga kjo familje ka dalë ish kryebashkiaku Ali Begeja apo regjisorja Liri Begeja.